kësaj interviste të avokatit Bafteri Rusi për të folur për këtë zhvillim, por edhe për lirimin e Sajmir Tahirit, arrestimin e Gjush Dakut. Kam kënaqësi të kem avokatin Gentian Romano, zotë Romano, kënaqësi të kem në Euronews Albania. Faleminderit për ftesën. Atë zotë Romano, nuk e ndoqët argumentimin e kolegut tuaj Bafteri Rusi lidhur me akuzën për Gjush Dakun? Po, e ndoqa pa diskutim që avokati ka informacion pak më detajuar, sepse ka kohë që e ndjek çështjen, ndjek edhe dinamikën e hetimit. Ka bërë një studim edhe më të thelluar të gjitha akteve provuese apo dyshuese për sa i përket dëmeve që janë krijuar në pallatin për cilin është paraqitur kallëzimi. Ka njohuri edhe mbi dokumentacionin që është depozituar për sa i përket lejeve ndërtimit, sa lejen e parë dhe lejen e dytë që dyshohet gjithmonë që është bërë edhe shpërdorimi i detyrës, kështu që pa diskutim që avokati ka është një hap më përpara se sa. Por zoti Romano tani si avokat nuk e di arrestimi i Dakos për shpërdorim detyrës, sepse tashmë kemi paraqitur zyrtarë që arrestohen për shpërdorim detyrës. Nuk ka asnjë akuzë tjetër. Të gjithë zyrtarët që nga Sajmir Tahiri që u lirua do flasim edhe për të, sepse ju e njihni si çështje, sepse mbroni një prej personave të dosjes, si nga Van Gjush Daku, Sajmir Tahir, Lefter Koka, Alti Blaku, disë zyrtarët që përdojmë dhe tyre. Po, sepse ajo është dispozita përkatëse përsa i përket gjitha që i përmbledh, le të themi, të gjitha shkeljet që mund bëhen nga funksionarët e lartë shtetërorë, që nuk është pikërisht për atë punë është bërë dispozita. A mund të hetoj Daku një ditë lirë apo duhesh arrestimi? Edhe për... Atë unë kam dy qëndrime për sa i përket pjesës arrestimit të zotit Daku dhe ndjekjes penale me masën e sigurimit personale atë të arrestit në burg. Pa diskutim që ky është një mesazh shumë i qartë që vazhdon nga ana e SPAK, po gjithashtu edhe nga ana e gjykatës posaçme, që kush përdoron detyrën apo kush bën korrupsion, do të ndiqet penalisht me arrest në burg. Pra, ky është një qëndrim shumë i rëndë për sa i përket masës që është dhënë nga ana e gjykatës. Qëndrimi im pastaj personal, un po diskutim jam. Apo? Jo. Si jurist, si avokat, okay. Po diskutim. Un jam kundër qytetarët le të themi, janë kënaqur kur shohin një zyrtar pas hekurave. Për qytetarët si diskutim, si opinioni publik indikatorin kryesor arrestimin dhe vendosin burg ka për gjithë ata zyrtarë të cilët konsiderohen apo perceptohen nga opinioni publik si të korruptuar apo të cilët abuzojnë me detyrën e tyre. Qasja ime juridike ka shikë këtij fenomeni, ka të bëjë më tepër edhe me faktin që duhet të hetohet një çështja, të nxirren provat, pra të kemi parasysh edhe prezumimin e pafajësisë dhe më pas të drejtohemi gjykatës dhe nëse gjykata përcakton që ose vendos që personi i dyshuar apo i akuzuar ka kryer këtë vepër penale, pa diskutim që mund shkohet edhe drejt burgut. E kuptoj, por nuk e di, SPAK ishte nisur një hetim për nxjerrje sekretet e morë. Gjithmonë ku ka zhvillimi gjithmonë është nga një hetim që niset për nxjerrje sekretet. Sekretet e morë, SPAK-u vetë kanë nxjerrë. Po tash pa diskutim që mendoj që nga SPAK-u ka dalë, po kjo mbetet për të verifikuar nga hetimet që do zhvillohen. Fakti është ajo ide që fliteshe, që të premte në kaluar që Van Gjush Daku të arrestuar, a është normale kjo? Avokat, unë konsideroj më tepër, domethënë edhe një testim i opinionit publik, i cili konsiderohet ose merren të dhëna, le të themi, nëpërmjet rrjeteve sociale nga angazhimet që mund të kenë opinionistët, nga angazhimet që mund të kenë qytetarë të ndryshëm, duke dhënë opinionet e tyre lidhur me faktin se çfarë do ndodhë dhe si do të ndodhë. Këtë lloj testimi, mendoj që këto struktura e bëjnë edhe për të parë se si do të jetë pikërisht ajo pjesë e cilën vetë opinioni publik duhet ta shprehi lidhur me dakordsinë ose jo me veprimin që përbëhet nga ana e strukturës posaçme. Avokat, zoti Daku nuk është se ka qenë një person me rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore për të patur më pas reagimin nga ana e SPAK-ut me një masë sigurimi aq kërkimin për një masë sigurimi aq që është masa e sigurimit më e lartë, më e rënda edhe me pranimin më pas nga ana e gjykatës. Por këtu mendoj që nuk po gjykohen më personat për sa i përket personalitetit të tyre ose të dyshuarit,
sa i përket personalitetit, tu po gjykohet rrezikshmëria e veprës penale dhe e fenomenit. E kuptoj, por Vanjush Dakush, mendoni që është hetuar vetëm për këtë apo është fakti i non gratës, edhe disa akuza tjera, dosje me përgjime të famshme, pra me Avdylajt, mos gaboj, përfshirja tyre, pra ishte kjo akuza e ku mund kapeshe prokuroria? Un kam mendimin që prokuroria nuk e ka lënë pa hetuar edhe përgjimet që i kanë ardhur nga dosja 339. Mm-hmm. Pa diskutim që prokuroria nuk është kaq naive sa që mos ta hetonte dhe mos nxirrte ato konkluzione që duheshin. Hetimet mund të dalin edhe në fakte penale të reja, mm-hmm. ose mund edhe që të përjashtohen faktet penale për cilat akuzohet tashmë zoti Dago. Është për tu parë sepse kemi në mes edhe institutin e parashkrimit. Është një vepër penale që pretendohet që është kryer rreth në vitin 2011. Po, pasojat ishin disa 14, pra kjo është. Po nuk ka të bëjë me pasojën. Pjesa e pasojës është diçka tjetër, domethënë. Pra, ligji nuk e parashikon kur bëhet. Nxjerrja e lejes, nxjerrja e lejes, pra është një akt administrativ, të cilin zoti Dako ose organet kolegjale të Bashkisë Durrësit e kanë nxjerrë në vitin 2011. Kam dëgjuar disa pretendime ditët e fundit që është dhënë në vitin 2011, por është zbardhur në vitin 2014. Në qoftë se ky pretendim është i vërtet, atëherë këtu është për të konsideruar se si do ta shikojnë qoftë struktura e posaçme, qoftë gjykata e posaçme, këtë pjesë të institutit të parashkrimit. Pra, a jemi përpara një vepre e cila është parashkruar apo që i fillon efektet e saj nga viti 2014, pra me zbardhjen e lejes ndërtimit. Okay, avokat, ndalemi pak te një tjetër çështje që ju e njihni shumë më mirë, çështja e lirimit të Semir Tahirit, ju mbroni interesat e ish drejtori i policisë Vlorës Elçela. Por besoj çështjet janë të lidhura dhe e njëjta dosje bëhet fjalë. Lirimi i Semir Tahirit nga shumë kush është parë si një standard i dyfish i drejtësisë, edhe koleg të tjerë avokatuarit kanë ngritur shqetësimin që drejtësia mban standarde dy fisha, sepse ka plot qytetarë tjerë të dënuar që i përmbushin standardet të pesa kritere dhe nuk lirohen. Shikoni, unë shikoj në një prizëm tjetër. E para që zoti Tahiri nuk duhet të ishte aty ku nuk duhet të ishte fare aty. Pa diskutim që jo. Sepse ne e kemi theksuar e ritheksuar që ka patur një akuzë për trafikim të lëndëve narkotike dhe për grup strukturuar kriminal, të cilat akuza që ranë urëzuan nga ana e gjykatës dhe vërtetuan katërcifrisht që zoti Tahiri së bashku me zotin Çela ishin të pafajshëm dhe të papërfshirë në këtë aktivitet kriminal. Dhe më pas, qasja nga ana e gjykatës, e cila e dënon zotin Tahiri dhe zotin Çela për shpërdorim dhe tyre, pa patur një akuzë të tillë nga ana e prokurorisë, pa patur klasifikimin e veprës. Pa patur një hetim për shpërdorim. E ka drejtë gjykata ta bëjë. Nuk flasim për pjesën procedurale, por flasim për pjesën materiale të çështjes, pra për themelin e çështjes. Nëse nuk ka një hetim për sa i përket kësaj çështje dhe një pretendim nga ana e prokurorisë, edhe gjykata duhet të mjaftojë vetëm me shqyrtimin e çështjes në për sa i përket veprës penale të trafikimit të lëndëve narkotike dhe të grupit strukturuar kriminal. Për aq kohë sa zoti Tahiri është dënuar në mënyrë të padrejtë, sipas jush, pa diskutim në qendrimin tim, se ky ka qenë edhe qendrimi jonë zyrtar që kemi mbajtur në edhe gjatë gjykimit. Qasja ime ka shi procesit gjyqësor që është zhvilluar dhe dënimit që është dhënë ndaj zotit Tahiri ka qenë e kundërt. Shi vim tek lirimi i zotit Sajmir Tahiri. Dhe standardet e dy fishta që shikoj, gjykata ka dhënë gjithmonë vendime në favor të kërkuesve për sa i përket lirimit parakohshëm. Jo, kisha pak ditë nuk jam në kërkimit në shtëpi. Avokatin Kutim Cakar, i cili sot një rast konkret ku njëti person, një person që ka qenë njëti në burg me Sajmir Tahirin, të lutem, duke plotësuar pesa kushtet, të mos flas. Jo, shikoj, nuk kushtet nuk është se duhet plotësohen vetëm nga ana nominale, si shpërmëndë që e plotëson këta kushta, apo e plotëson atë kushta. Ka më pashtë 2 vjetë, ka probleme në familje, po. Që do të thotë, që zoti Tahiri, pra nuk duhet të marrë, rastit nuk i ngjan, asë njëherë, dhe në të drejtën penale, nuk lejohet analogjia, ose nuk lejohet që të shkohet në shqyrtime të çështjeve, duke marrë si referencë precedentet.
që do thotë që vendimi që është dhënë për zotin Tahiri, pavarësisht se mund të konsiderohet e paragjykuar, pjesa që unë do të shpreh për shkak edhe përfshirjes time në këtë çështje, në çështjen penale, qëndrimin që unë do të mbaja, nëse do të isha unë gjyqtar, do të ishte i njëjti me atë që ka mbajtur gjykata e rrethit e shkallës parë të juridiksionit të përgjithshëm Elbasan. Pra, do të isha pro lirimit të zotit Tahiri. Por gjykata nuk është se mbështetet vetëm në bindjen e vet për sa i përket këtij rasti. Pra, ka një mendim të IEVP-s për sa i përket kërkesës paraqitur nga zoti Tahiri. Jemi përpara rastit që do të shprehë mendimin e vet edhe shërbimi i provës. Një pyetje, shërbimi në fund, një pyetje shërbimi i provës. Se kjo është një nonsens. Çfarë vlerësimi duhet t'i japë kur ai nuk e njeh personin fjalë? Pra, as ka pasur një kontakt me personin. Është detyrim ligjor, është detyrim ligjor. Është detyrim i përcaktuar nga ligji, është bën vlerësimin e tij, bën vlerësimin e tij nëpërmjet nëpërmjet kontakteve që zhvillohen me familjarët dhe me vetë zotin Tahiri. Pra, gjatë intervistës, po flasim përgjithësisht për një person që është në burg. Ku e ka kontaktin? Ku e nje? Atëherë, nëse nuk merret pa diskutim, pra zhvillon disa intervista me personin. Okay. Kështu që janë pikërisht këto takime që zhvillohen që krijojnë bindjen dhe shërbimi i provës që a jemi përpara plotësimit në mënyrë kumulative të kushteve për të dhënë një vendim nga ana e gjykatës për qëndrimin në shtëpi. Gjithashtu është edhe mendimi që jepet nga ana e institucionit të prokurorisë. Po. Pra gjykata, duke marrë mendimin e këtyre tre institucioneve, pa diskutim që të bazuar në prova, pa e përjashtuar këtë mundësi, dhe vendos edhe për pranimin e kërkesës. Pra, duke vetë gjykata e apelit, gjykata e posaçme e apelit në të gjitha vendimet që janë dhënë, jo vetëm ajo, po edhe gjykata e shkallës parë, e ka konsideruar zotin Tahiri një person me rrezikshmëri të ulët shoqërore, për mos thënë që nuk ekziston fare ky kriter. Por, nëse në rastet të tjera nuk janë pranuar kërkesa të këtit standardi, ka patur të bëj dhe me personalitetin e personit. Ndërsa për sa i përket personalitetit e personit, tu nuk vjet më në diskutim personaliteti zotit Tahiri. Të paktën për këtë gjë nuk kemi çfarë të themi. Zotë Romano, duke ndalur tek ajo procesi tashmë si funksionon në gjykatën e lartë, ku është shuar rekursi si nga ana e juaj mbrojtësve të panderurve, por edhe nga ana e prokurorisë. Tashmë që Sajmir Tahiri është në shtëpi, çfarë ndodh me rekursin? Rekursi do të vazhdojë dinamikën. Nëse marrim skenarin e më të keq për ju dhe për zonë të që gjukata vendos, ku të ndryshon verbënare, dënon me një tjetër mas, shfarë ndodhë? Nuk e marrim do të... Ligjërisht, po përgjësim, është një opcioni. Nuk e marrim do të si opcion. Se prokuroria kërkon rikualifikim veprës penale, apo jo, në rekursin e saj. Ju kërkon e pafajsi, nëse ndodh pafajsia, që farë ndodh, nëse bëri kualifikimi i veprës, që farë ndodh. Të shikojmë. Të dy skenaret. E para, ka një dinamik gjykimi, që në gjitha rastet, zotit Tahiri, çështja, le të themi, pra pa ju referuar personit, çështja ka patur gjithmonë lehtësim përsa i përket akuzave që janë parashtruar nga ana e prokurorisë. Ndërkohë që gjykata lartë i skualifikoi të gjitha pretendimet e prokurorisë dhe vendimet e gjykatës posaçme të apelit, por edhe të shkallës së parë deri në një moment. Dhe fakti që ky vendim u la në fuqi nga ana e gjykatës posaçme të apelit, pra vendimi i shkallës së parë, edhe pse orientimet e gjykatës lartë ishin për tu rishikuar dhe mënyra se si u dha vendimi për dënimin e personave të akuzuar për veprën penale të shpërdorimit të detyrës, prapë ne na bën me bindjen që çështja do të shikohet me seriozitet nga ana e gjykatës, duke pranuar ato çka ka kërkuar mbrojtja dhe duke rrëzuar ato çka ka kërkuar akuza. Çfarë ndodh në rast se pranohet kërkesa juaj? Pra, merret dëmshpërblim për gjithë... Jo, shiko, nuk duhet ta kalojmë në prizmin e dëmshpërblimit. Duhet ta shikojmë në prizmin e pafajsisë. Po, u shpallën pafajsë. Ajo është një vendim personal pastaj i personave të akuzuar, i palëve, të cilët nëse do të vendosin për dëmshpërblim,
ta vendosim. Por që unë nuk shikoj domethënë që të jap një opinion në këtë moment. Po jo flas ligjërisht, e mirëfillë të fjalës pra shkosa nuk më takon mua që ta. Po pyes ligjërisht etapa që ndiqen pra. Po i lindë drejta për kërkuar dhe dëmshpërblim. Në rast se bëhet kualifikim tjetër i veprës penale, personat arrestohen, rikthehen në qeli, çfarë ndodh? Po pa diskutim që do të ketë do të ketë si do jetë vendimi. Do të ketë një zhvillim të tillë. Nëse do të verifikohet gjithmonë, nëse po marrim në aspektin ligjor, gjykata e lartë ka pak të kufizuar edhe pjesën e gjykimit sa i përket kthimit në ose mund ta rikthej për gjykimin po. Kërkesës së prokurorisë për sa i përket dënimit me për veprën penale trafikimi të lëndëve narkotike. Për aq kohë sa vendimi i gjykatës posaçme të apelit i ka shfaqizuar tërësisht akuzat. Okay. Romano, nuk e doja në fund një koment. Sepse më falni. Gjykata e lartë është gjykatë ligji. Po. Pra, gjykon vetëm ligjin, nuk gjykon provat. Kështu që për aq kohë sa gjykata shkallës parë dhe gjykata e apelit kanë vendosur për rëzimin e akuzave të të trafikimit të lëndëve narkotike dhe grupi strukturuar kriminal, duke mos i konsideruar si të përfshirë në këtë aktivitet kriminal, atëhere gjykata e lartë nuk mundet që ta rishikojë në formën e themelit të çështjes apo të vlerësimit të provave. Gjykata e lartë do ta shikojë vetëm në momentin procedural ligjor, pra a ka patur apo nuk ka patur drejt, a është vlerësuar drejt nga ana e gjykatës. Për sa i përket më pas ndryshimit procedural që është bërë për kualifikimin ndryshe të veprës penale, pra një dënim, sepse ky nuk është kualifikim ndryshe, le të themi në thonjza, por është një dënim që është dhënë nga ana e gjykatës për palët në proces, për aq kohë sa nuk është kërkuar dhe nuk është hetuar për një çështje të tillë dhe vetë palët nuk kanë patur mundësinë e mbrojtjes për sa i përket këtyre veprave penale, atëherë ne jemi përpara rastit që nuk kemi patur një gjykim të drejtë nga ana e gjykatave me pasoj pafajsinë e palët në proces. Ma sjell dikush në telefon. Nëse zoti Tahir është pali pafajshëm, mund të rikthehet politikës ligjërisht. Mund të bëhet sërish deputet, ministër, pra çfarë ndodh? Nëse shpalli përfaqëm. Jo, ligjërisht po them. Po, pastaj nuk ka asnjë kufizim. Nuk ka asnjë kufizim. Nuk ka asnjë kufizim. Nuk pra dekriminalizimi nuk e prek. Nëse është i pafaqëm. Nuk ka asnjë kufizim. Okej. Okay. Nëse është i pafaqëm, nuk ka asnjë kufizim. Okej. Okay. Dhe në fund doja një koment për aksionin e SPAK-ut. Aksionet e SPAK-ut, kemi parë një sekretar të përgjithshme, kemi parë operacionin ndaj Vanjushdagut që përmendëm më herët. Ne pritet gjithmonë presim një stinë të nxehtë nga SPAK-u, kështu duhet, do presim arrestime. Me atë shpejtën e fashën prisin shtatorin dikur, po tashmë SPAK-u duke se po vjen lëvizje, si po e shihni? SPAK-u ka qenë gjithmonë lëvizje. SPAK-u ka pas gjithmonë aktivitet për sa i përket hetimit të çështjeve, të cilat janë konsideruar. Po, ne qytetarët e thjeshtë, ne ose më sa qytetarët e thjeshtë, ne gazetarët shohim tek veprimet, kurse ju padyshim e shihni tek hetimi. Edhe vet struktura e posaçme, pa patur bindjen e plot të bazuar në prova që një funksionar është i përfshirë apo jo në kryer në një vepër penale ose në një aktivitet kriminal, nuk mundet dot që të veprojë. Pra, ka një dinamikë hetimi të gjerë për të provuar veprat penale të korrupsionit apo të shpërdorimit të detyrës, kërkon një kohë të caktuar. Pra, nuk është ndryshe hetimi për funksionarët publik, ndryshe për krimin e organizuar. Në qoftë se kemi një vepër penale nga krimi i organizuar e cila identifikohet në mënyrë të menjëhershme fakti penal, ndërkohë që për një shpërdorim detyre apo për një korrupsion është pak më e vështirë për ta provuar, pra kërkon edhe pak më shumë kohë. Kështu që këtë kohë mendoj unë që merr SPAK-u për të verifikuar në mënyrë të plotë dhe të patjetërsueshme që jemi përpara veprës penale apo nuk jemi, mbas mbledhjes së dokumentacionit të nevojshëm, provave të nevojshme, SPAK-u më pas i drejtohet gjykatës, ku është ajo, është ai institucion i cili duhet vendosi më pas standardin që këto prova a lejohen që të jemi përpara masave të arrestit, siç është ajo e zotit Dako me arrestin në Burg apo jo. Në gjykimin tim, duke parë raste, duke folur në mënyrë nominale, jo në mënyrë nominale, rastet që unë kam gjykuar, ka patur dyshime të arsyeshme që ndoshta mund edhe mos të ishin vënë masat e sigurimit ato të arrestit në Burg, sepse personalisht i kam konsideruar si një shtrëngim për gjykatën më pas në shqyrtimin e gjykimit të themelit dhe në vlerësimin e çështjes që a duhet të shpallet i pafajshëm një
personi cili është akuzuar nga SPAK, apo jo? Okay. Romano, shumë faleminderit. Kënaqësi të kisha në këtë bisedë. Turoj një fundjavë të mbarë. Faleminderit shumë.